2 të dosierit të ditës, siç ju njoftova, do të kemi një lidhje direkte fillimisht, i cili është gazetari Valmir Gallopeni, ku do të fletë bashkë me gazetarin, njohuesin e ekonomisë, zotri Zekiria Shabani, rreth reciprocitetit që ka vendosur ta ketë Kosova ndaj Maqedonisë Veriut. E kemi pra në lidhje direkte Valmirin. Përshëndetje Valmir. Përshëndetje Lirik. Atër Valmir, është koha juaj bashkë me mysafirin. Lirik me Zekiria Shabanin, në gazetarin e sektorit të ekonomisë, do të flasim përveç vendimit që ka marrur qeveria e Kosovës për një embargo, nëse mund të themi, ose ndalesë të disa produkteve nga Maqedonia. Do të flasim edhe për nëse kanë ose jo drejt kjo qeveri dhe këto ministri, pasi tani më janë në dorëheqje, të marrin vendime të tilla. Zoti Shabani, përshëndetje. Përshëndetje. Si e komentoni vendimin e qeverisë ose të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë për të vendosur barriera të tilla ose për të vendosur ndalesën e disa produkteve nga Maqedonia? Sigurisht bo mod që kohëve të fundit të vendosëm taksa ose të vendosëm tash siç është kjo e fundit mosa reciprociteti me fqint për arsye të ndryshme, për shkak se ka kaluar një kohë goxha e gjatë, do të them që 20 vjet ka pas lufta, që Kosova ndoshta nuk ka marrë asnjë hap për mbrojtjen e prodhuesve vendas, nuk ka marrë asnjë hap për mbrojtjen e produktit vendor, dhe tash është gjetë ose ministrat ose qeveria e tashme ka zbuluar një formë që pak për të bërë ma shumë zhurmë në opinion, e ma shumë populizëm edhe në emër të mbrojtjes së produkteve vendore. Mosa reciprocitetit është e mirë, po thamë është goxha e vonune, për shkak se na kem jo vetëm me patatet edhe me mjaltin që vjen prej Maqedonisë, që për cilat është përmbledhur mosa reciprociteti sot, por edhe për produkte të tjera prej vendeve të ndryshme është dashur goxha më herët të mendojnë institucionet tona. Po megjithatë, asnjëherë nuk është vonë që të nisim të vëdësojmë të kthejmë syt ka prodhues vendore dhe shohim që i pasëm të njerëz që pas ka nevojë për përkraje, pasëm një treg që po sulmoj ka prej vendeve të tjera, prej çmimeve të fryra ose të subvencionuara në vende të tjera. Po, ajo që ka është interesante të vendimi i satshëm, unë mendoj që është vendim goxha populist për një ministri në shkuarje tash, e që nuk ish dashur të merrej prej këtij ministri, po mendoj, për shkak se është ministër në shkurje dhe çfarë do vendimi që merret prej një qeverie që nuk do të jetë më, nuk e di ma do të jetë mas 22-it apo jo, se çfarë do të ndryshojë situata, do thotë mund të shkaktojnë telashe goxha të mëdha në raportet, jo vetëm raportet tregtare, po në raportet politike mes Kosovës dhe Maqedonisë. Nëse merren vendime të ngjashme edhe me Shqipërinë, mund të kemi telashe të natyrave të ndryshme. Pra, vendimet populiste jo gjithherë janë patriotizmi më i mirë për mbrojtjen e produkteve vendore, po e kem pa që kjo është goxha në modë, ka qenë e nevojshme, nuk është e panevojshme marrja e vendimeve të tilla, por ndoshta jo në kohën e duhur për shkak të se qeveria është në shkurje dhe telashet ose pasojat që do të ketë ky vendim janë të paparashikueshme, për shkak se nuk do të ketë kushtim menaxhim asaj. Dhe kemi një deklaratë ditë më parë të kryetarit të nismës socialdemokrate Fatmi Limajt, i cili tha se qeveria ardhshme duhet të vendosë reciprocitet të plot me të gjitha vendet e rajonit. Cili do të ishte ndikimi eventuali një masë të tillë në aspektin ekonomik për Kosovën? Kjo tingëllon do të thotë kur e dëgjova këtë deklaratë të Limaj është e njëjtë kur fliste më herët Albin Kurti. Pra do të thotë ka nis tash këtë farë parafushatën elektorale, partitë ta kopjojnë njëra tjetrën për nga programi edhe për nga masat që do të merren në mbrojtje ose në favor të ekonomisë. Pra është e mirë kjo që Kosova të mendohet për prodhuesit e vet, siç e thash edhe më herët, është e mirë që të bëj politika zhvillimore, të bëj politika pro zhvillimit ekonomik, pro krijimit të një ambienti më të favorshëm të biznesit, të krijoj përkrahje më të madhe për investime të brendshme fillimisht, pastaj të mendojmë edhe për thithjen e investitorëve nga jashtë, por deri më tani nuk e kem pa një entuziazëm kaq të madh dhe pos në fund të mandatit. Pra, mosat reciprocitetit
do të duhet të ishin vënë kogja më herët, ndoshta edhe prej qeverive paraprake, por çdo mos që merret tash jo vetëm nga njerëzit e fushës, por edhe nga publiku perceptohet si diçka politike, diçka elektorale, për shkak se veç edhe pse zyrtarisht nuk kemi në fushat elektorale, do thotë veç kuptohet, ka nisë grupimet politike, ka nisë organizimet politike, organizimet nëpër qytete, nëpër fshatra, shumë çdo ditë politikanë shumë tek mobilizohen për zgjedhje, pra gjithçka që merret në këtë kohë është politike dhe është elektorale. Pra vendimet elektorale nuk janë gjithherë të mira për ekonominë e vendit, për shkak se mund të shkaktojnë dëme kogja të rënda, siç ka bë toksa e vendosur ndaj Serbisë edhe Bosnjë e Hercegovinës, e cila në kohën kur është marrë ka qenë një vendim kogja i mirë dhe ka tërhequr vëmendjen e shteteve që ndoshta nuk kanë menuar kurrë për Kosovën, por tash toksa është bërë kogja e panevojshme dhe është heqja e saj është e domosdoshme për me mujt Kosova me vazhdu me integrimin e vet, me vazhdu marrëdhëniet normale me vendet e rajonit, po dhe marrëdhëniet normale me miqt ndërkombëtar të cilët e kanë përkrahur deri tash jo vetëm pavarësinë si e Kosovës për shkak se është bërë kogja modh, që më thonë mirë që e kanë përkrahur pavarësinë, po e kanë përkrahur Kosovën si projekt që të zhvillohet vetë në të ardhmen, jo diçka që duhet ta ndihmojmë vazhdimisht. Pra thoni se qeveria arshme ose qëndrimi i qeverisë arshme karshi taksës duhet të jetë pezullim apo largim, se kanë qenë dy terma me cilët është luajtur vazhdimisht. Thënë shkurt, cili duhet të jetë qëndrimi i qeverisë arshme karshi taksës? Mendoj se para se të shkojmë në zgjedhje, do të përmja hjek partive politike këtë folklorizmin që janë tu e përdorur tash, dhe mendoj këtë farë populizmin e madh, do të sidomos Alianca për Armërinë e Kosovës, para se të shkojmë në zgjedhje duhet merret një vendim për toksën, që toksa të mos përdoret si kauzë politike gjatë fushatës, për shkak se nuk mund të merret si diçka e mirë për ekonominë e vendit, sado që ka pas efektin fillestar në kohën kur është marrë pas vendimit në Interpol dhe pas lobimit të madh të Serbisë. Mendoj që toksa e ka kryer punën e vet, ka mri që Kosova më kthy si temë diskutimi në institucionet ndërkombëtare, në tavolinat e vendimarrësve ndërkombëtar, dhe tash toksa është e panevojshme për vendin për shkak se nuk ka dhënë efekte ekonomike, ka përkundrazi ka ndikuar në ngritjen e çmimeve të shumë produkteve vendese, ka efekte politike nuk është se ka mri përveç asaj që me tërheq vëmendjen, tash e shohim që është bërë kogja blokad në procesin e integrues të Kosovës, e shohim kogja blokad në vazhdimin e bisedimeve dhe toksa mendoj që partitë politike nuk duhet ta përdorin fare si çështje si temë do thotë gjatë fushatës, po të merret një vendim një herë para se të futemi në zgjedhje dhe para se të formohet qeveria e re, të merret një vendim përfundimtar për toksën. Ajo çka duhet të mbetet nëse hiqet toksa nuk do të hiqet vendimi për kur çdo produkt që futet në Kosovë, i cili është marrë po nga e njëjta qeveri, do të çdo produkt të shkruaj të referohet se Republikë e Kosovës kur eksportohet dhe ka destinacion Kosova. Pra çdo produkt që futet në Kosovë duhet ta një Kosovën si territor Republika e Kosovës. Pra me këtë do të nuk kemi nevojë për taksën se mbetet e njëjti mbishkrim, për shkak se edhe Serbia, edhe Bosnja, edhe Shqipëria, Maqedonia duhet ta njohin Kosovën si shtet fillimisht e pastaj të ndërtojnë marrëdhënie ekonomike, marrëdhënie bilaterale ekonomike. Sa i përket të taksës, ditëve të fundit kemi edhe një letër të shteteve të Kuintit. Cili ishte mesazhi i kësaj letre? Mesazhi i kësaj letre siç u po ajo që ka do thotë që pak a shumë i tha gjitha partive politike që taksat mos përdoret, do thotë si temë e fushatës, korrupsioni që na e përmendëm, luftimin e korrupsionit e krimit të organizuar që tash e sa vjet është temë elektorale, do thotë duhet luftohet e jo të përmendet si mesazh politik se do ta luftojmë, po njëjtë ka mesazh edhe për Serbinë që të ndaloj lobimin kundër Kosovës, të
të konsiderohet Kosova tamam si shtet, të marrë në dorë të gjitha kompetencat që i takojnë, derisa kjo keni mesazh që shtetet e Kuintit, ndoshta për herë të parë pas një kohë gjatë gjatë që kem pa deklarata të ndane të ambasadorëve të vendeve, ambasadorëve të reprezentativ në Kosovë, do të kanë fol veç e veç, po për herë të parë pas një kohë gjatë gjatë kem pa që janë drejtuar institucioneve me një letër kanë drejtuar me një gojë. Do të gjithë janë kundër korrupsionit, të gjithë janë kundër krimit të organizuar dhe të gjithë kërkojnë që Kosova t'i hap rrugë vetes për të vazhduar bisedimet për arritjen e një marrëveshje do të thotë paqes mundet do ta quaja mes Serbisë dhe Kosovës, do të vazhdojë integrimi i Kosovës, pra ta marrin përgjegjësinë që kanë liderët politik të vendit. Zek, faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Lirik, kjo ishte e tëra nga biseda në teren, në linja për ju në studio. Faleminderit Valmir për të intervistë që na solle, pra të ndruar shikues ishte Valmiri bashkë me gazetarin njohuesin e ekonomisë Zekeria Shabani, ndërsa ne do të vazhdojmë tani këtu në studio me mystafirin për sot. Kam të ftuar zotrin Naim Bazaj. Mirë se vini zotri Bazaj. Mirë se qe, faleminderit për ftesën. Zotri Bazaj, do të bisedojmë rreth aderimit të tij në AK, pra nga Partia Demokratike e Kosovës. Zotri Bazaj, pse vendoset të riktheheshit sërish në AK? Fillimisht mund të them që në 2004-2007 kam qenë aleancë, edhe në atë ku kam pauzuar një vit, 2009 një më angazhu në Partinë Demokratike. Shumica e elektoratit ishte pjesë e Partisë Demokratike dhe me këto më patën po një ftesë dhe thjesht me bashkëpunu me Partinë Demokratike, mu angazhu dhe me punu me ta. 2009 kam hinë për Asamblejë Komunale, kam qenë më të votuar në nivel Kosovës, do të thotë që hera parë që hinë në politikë, në 2009, edhe niku pas asaj që edhe u zgjodha kryesuesi i Kuvendit Komunal. Pas 2009-s, domethënë 2013 mbrapa jetën gjon kem shku në zgjedhje dhe për këtë arsye prap kam dalë njëri më i votuar në nivel Partisë Demokratike në nivel Kosovës. Si Komuna Drenosit, ku llogaritëm diku rreth 58.000 të 60.000 banor, mesin e tyre mund të them isha i pari pe Partisë Demokratike dhe në atë ku 2013 u zgjodha prap kryesues. Pse u zgjodha kryesues, si u zgjodha kryesues, është vërtet që mesin e tyre ka pasur edhe kandidatë tjerë që kanë pretenduar me bë thjesht një fargore mes Partisë Demokratike. Partia Demokratike në komunën e Drenosit gjithmonë është pyet tjetër kush. Jo ata që garojnë dhe punojnë për të mirën e vendit, edhe mund të them që pjesa më e modernuar që është e Partisë Demokratike, që ka qenë tani, që është tani po, që ka qenë më herët, ata jenë pyet të tjerët. Të tjerët mund të them një klan ose niveli qendror. Gjithmonë edhe për bashkë listë më ka bërë pa drejtë, më ka bërë pa drejtë edhe për kandidat kurishëm për deputet parlamentit Kosovës deri në 2016 që ju dini fort mirë dhe opinioni ka ditë që na erdhi një parashut pej nga Shqipëria, zoti Ladrusi, që u zgjodh për kryetar komunën Drenosit. Mund të them që edhe Demokin atë ku ishte në i dënuar për rastin e krimi lufte që është i dënuar për tani, që është i dënuar pa drejt. Në atë ku erdhë zoti Ladrusi me ekipin e tij dhe tha që unë do të jam. Na shumica e kryesisë nuk pajtoi. Edhe u bën një debat që e mirë aty në kryesi, kështu kundërshtuan shumica e pendive. Mesin e dytë thashë unë zoti Veseli thashë nuk do të jam nga ky moment me ju për këtë qëllim se po shkelin të drejtat tona që shmë aktivitet, që kena bëni aktivitet bukur të madh në Partinë Demokratike në Drenas. Në atë kohë dhe zoti Veseli na tha që jo e kena marrë vendim për këtë arsye, unë thash nga ky moment u tërhoqa edhe thash nuk do të jem me ju. Të nesërit kam dalë kandidati po vorën shumica absolute të gjitha në ndejve e kisha në mbështetje pi tyne që vetëm të garoj unë dhe të sfidojmë këtë zëni që na erdhë parashut. Është e vërtet që disa bisedime të rrepta, mos të më mujmë të i quajt ato dhe disa ditëshe me ta, në fund vendosa të rriqem nga gora, kur isha kandidati pa vorën për kryetar komunën në renat 2016, edhe me ofruan zëni Veseli thani mundësi për të dhamë kështu, edhe për hir të asaj unë thash po të rriqem nëse ju i moni fjallët.
Po, tha, na do t'i mbaj fjallë, po, pisha që nuk i mbajta fjallë, dhe unë nuk mujta me vazhdu ma tepër me ta. Arsyeja pse u tërhoqa, më tha që në mandatin tjetër do t'i ishte i kërdor. Jo që kam ambicie tepër, elektorati kërkoj kequn do t'jemët. Këta nuk deshën edhe gjithmonë do të thotë që vetëm një klan për i ndrenas, që për i 5-6 familje që gjithmonë kanë përfituar në emën të gjogut dëshmorë, kanë përfituar në emën të vlerave lutës, edhe në fundit ata janë që i shpartallojnë edhe degën e drenasit. Dhe pse vendosët pikërisht në AK? Në një parti që ju keni qenë më herët dhe e braktisët më herët dhe u rikthyet sërish. Unë thash, u bon disa jo pak po shumë të padrejta nga unë a Partisë Demokratike ndaj me dhe ndaj e gjithë elektoratit. Injerujnë elektoratin, nuk i vendosin ata që me të vërtet meritujnë dhe jo në familje me të vërtet që kanë, unë thonë, edhe kanë dëshmu gjatë lutës, po dhe pas lutës, edhe në Partisë Demokratike, ata nuk i afrujnë, nuk i avancujnë, po gjithë mund i morën ata që me të vërtet që s'kanë bëhë gjion, gjithë një vërtjole, edhe pa kufra kontributin në parti. E po, na që edhe zgjedhjet e patum tani zgjedhjet e partisë në drenas para disa të fundit që ishin në qershor, edhe ishëm në garë. Unë Sejdi Hoxha dhe një djali Prenkuj të Preshevës. U pa aja shumë mirë që katër Sejdi me tha që është mirë, mos më përqa, është mirë me bashkëpunu, me degën që të vendos dega kanë me i përcaktu. Dhe dhe Sejdi më thonë dhe tani, thash, nëse ju e përkrani zëti Sejdin, u mirë më ma të regu sot që unë nuk duhet të përqahëm, po dhe vazhdoj, nëse ma përmenjat të përkroj edhe ndimaj ato. Për ndryshe, thash, nuk do t'jem pjesë e kësajna. Jo, tha, unë nuk du të prish në ju, o mija të bashkëpunoni të punoni. Në fundit e pomë që shumica për dyne, ata kënë që anëshin edhe i kushzu, shumica për dyne, edhe të gjitha ta delegat që ka qenë. 206 delegat, i kanë kushzu, i kanë premtu, i kanë shantazhu që nesta do t'jenë punësum në disa pozicione në nivel shteti gjëja që i kanë dhënë të pëtyne dhe për këtë arsye po shi mund nuk met rrugë dalje tjetër, mu je keq për elektoratit. Se elektorat që ka qenë do t'jenë mas me e prapë, njëtin gjagje. Edhe pse këmu aderu dash në Aliancën, në meni arsytim kam shumë në Aliancë, njëri për kontribusi më të në nivel veni përveç familjes jashari, është familja e Ramush Haradinaj, Ramushi vetë me gjithë lozën, me gjithë ata të shokë që ka posë, dhe për këtë arsye, thomë që është dëshmu, edhe në kuën e luftës, po dëshmuat edhe në tani në kuën e politikës. Arsyeja pse është qeverisja ti në tani, që ka po ndryshime, po shumë mëdhoja, me vendosjen e taksës, me vendosjen e ushtrisë, dhe shumë procese tjera që janë të zhvilluar dhe për të mirën e venit. Çfarë gjete në AK me shkuarjen tënde? Çfarë gjete tek AK-ja? Si u pritën në këtë parti? Po më thonë drejtë e kanë mirë prit, jo pak po shumë mirë aderimin të urnë, se unë nuk, jo si Naim, edhe fill vete nuk do t'jam, edhe nuk do të isha shkuatje, po unë kam vendos edhe elektorat e ka pëlqy partin Aliancën, kështu që është krahë edhe i luftës, edhe i punës, edhe i gjitha aty, dhe për këtë qëllim, na jem jo vetëm në Drenas, po dhe shumë komuna tjera, ka e kem elektoratin do të zgjerojmë të fuqishëm dhe besoj që do të ndalim bindë shumë kësaj rrallë. Nëse do të vinte momenti i zgjedhjeve ndoshta lokale, a më presni që AK-ja mund t'ju jep besimin që të kandidani për kryetar të kësaj partije? Pa, kryetar komune, po për partije. Për kryetar të komunës për këtë parti, më falni. Po, normal që është vërtetë që kanë gjitë dhe mund të thomë nështë momentin e duhur që është e nevojshme se shumica të rive e kanë po këtë vend që nuk ka perspektivë. Nuk ka shpresë. Tjetës, nuk ka shpresë tjetës. Edhe qëllimi ty në shumicë, në pishet ju për gjithë të ditë janë të dalja shtetë. Nuk punësuan vetëm familjarët e tyne. Nuk punësuan veç farvisi tyne. Të respektuat ai që ka dhënë kontribut, të respektuat ai që ka ngon parti. E jo ata të injirojnë ata të partisë dhe të avancuat të tjerët. Për këtë qëllim, unë besoj që nuk do të ketë shkili nga ona Ramush Haradinit në rreth degës Drenosit, po do të ketë avancime dhe mbështetje. Na kërkojmë kështu, si gjithmonë edhe në Partinë Demokratike, na kërku që të pyeten ata ose dega Drenosit, jo të pyeten në Prishtinë ka ata që nuk kanë dhënë absolutikisht, mund të them që familja e tyre nuk e përkrah.
Që kjo është që ka tani që i kanë zgjedhur dhe të tjerët në drenas, mund të them që absolutisht kur fal kontributi s'kan dhënë. Mund të them as kombëtar as politik, as partiak. E ata nëse kanë vazhduar me këtë farlojë, besoj do të shohin tash në zgjedhjet që do të fillojnë tani. Besoj që shumë shpejt do të bëhen. Por a presni një kandidatur për kryetar të drenasit nga AK-ja? Kur do që të vinë zgjedhjet lokale? Normal që pres, po me pëlqimin e gjithë anëtarëve të kryesisë, me pëlqimin e gjithë degës drenasit, edhe normalisht që edhe me pëlqimin e kryetarit. A është synimi juaj që të kandidoni për kryetar të drenasit? Po menoj që normal që me kërkesën e qytetarëve besoj që po. Zotri Bazaj, nëse kthehemi prapë tek Partia Demokratike e Kosovës, ku ju ishit pjesë për sa kohë dhe pikërisht për degën e drenasit, tashmë kur ju jeni larguar nga kjo degë, ani pse shpesh herë është përmendur që PDK-ja po përçohet në drenas. Si e keni vlerësuar më herët këtë parti, degën e drenasit të PDK-s, a ka pasur përçamje apo dhe tashmë pas daljes suaj? Po është vërtetë që edhe përçormi ka pas edhe më herët se edhe kur ishim në garë me parti, do të thotë që për momentin që nuk edhe zgjedhjet komunale kur kena pas përçarje. Arsye pse kur gjithmonë kryetari i degës nuk është pyet. Edhe nëse të ke fut ti në listë, kena përgatitur në antar të kryqëzisë komplet. Listën me i dërzuar në qendër, domethënë deri në Krevov ka ardhur komplet. Është me rezultat nëse i lënë onosh ata aktivista të partisë që kanë qenë deri më tani. Edhe më vjen keq me dyne që tash nuk do të jem pjesë e dyne dhe nuk do të marrë përguj ata çka kanë moçë, s'kan vënë, por shumica elektoratit në drenaset di shumë mirë. Nuk u pyet kur dhe nuk pyeten. Pse janë 5 familje që gjithmonë kanë udhëheq, e kanë shfrytzuar popullin e drenasit gjithmonë për interesa personale. Përçarja që aty atëherë ka filluar nga 2016, se gjithmonë parashutot nëse vinë, nuk është i mirëpritur edhe nga rrethi, po dhe tani për momentin zgjedhjet e reja që janë botë kryetarit partisë në degës në Renas, edhe kryesisë, domethënë 95% nuk janë ata që kanë qenë më herët. 95%. Do të ketë, mund të them 5% që janë kryesisë të vjetër. Zotri Bazaj, si do të jetë aktiviteti juaj në AK aktualisht, kur dim që edhe vendi po synohet që të shkojë në zgjedhjet parakohshme? Po besoj që aktivitetet tona nuk do të ndalen nga fillimi i fushatës tani që do të fillojmë, besoj që shumë shpejt është të vlidet, do të angazhohem jo vetëm në Renas, po në gjitha komunat. Unë nuk pres veç në Renas, po pres edhe nga Skënderaj shumë tash që me boni ndoshta një bomi madh atje që janë të interesuar shumica më ardh. Edhe për Partisë Demokratike edhe në Renas 95% të Partisë Demokratike që kanë qenë mbështetësi do të jenë mas meje. Jo vetëm në Renas e Skënderaj, po në gjitha komunat e Kosovës ka kim shok, dashamir dhe që thojmë një fjalë shok e miqësi do të i kthejmë në Aleancë për Harmoninë e Kosovës. Zotri Bazaj, kur dim që PDK-ja është një bastion në kohën, në pjesën e Drenicës, konkretisht edhe në Drenas, sa presni që ju ta ngritni AK-n në këtë komunë? Me thot drejtën tani, muj me thot që ka qenë një numër ndoshta jo aq i madh i Aleancës në Drenas, po besoj që nuk do të them që me përqindje sa do të rritëm, po unë shënoj të jem partia e parë në Drenas. Ju thatë që ka qenë bastion PDK-ja. Ka qenë bastion i PDK-s, nuk do të jetë më bastion i PDK-s. Nuk do të jetë më bastion i PDK-s. Pse është dëmtuar që jeni larguar? Jo vetëm nuk është vetëm për Naimin, po ka edhe shumë aktivistë tjerë që do të rrinë ashtu për momentin deri në momentin e fundit, kështu që nuk do të bëjmë nashta edhe publike shumë njerëz të ri që vinë dhe aderojnë çdo ditë. Po nuk jemi të interesuar me rrjetet sociale me bë publik, po thjesht në momentin kur i duhur kur vjen në do të tregohet kutia. Zotri Bazaj, a ka qenë ky edhe premtimi juaj për Haradinajn që AK-n do ta bënë të parën e Drenas? Sot e patëm një takim me Këshillin Drejtues dhe ju premtuam zotë Haradinajn që besoj që na do të jemi partia e parë në Drenas edhe do të fuqizojmë në një përqindje tepër lartë. Më përmendet që besoj që do t'ja dolëm.
Pos shumë aktivistëve që ju thoni që janë të partisë që do të bashkohen bashkë me juve si elektorat në AK, këtë tjetër do ta merrni? Po jo vetëm nga Partia Demokratike, po edhe nga partitë tjera kanë shpreh vullnetin edhe dëshirën me ardh, zboshkëm neve punua. Kush mund të jenë ata? Njerëz, figurat, aktivista dhe të vjetër, po dhe partive tjera. Zotri Bazaj, si ishini zgjedhjet tashmë aktuale ku pritet të mbahen në tërësi, në nivel qendror? Si janë kalkulimet tuaja që mund të dalin partitë që janë në pushtet, në opozitë aktualisht? Ndoshta më thonë që unë cila do del partia me më në nivel Kosovës, ato dijen disa sondazhe që ju bojnë, unë nuk i pëlqej ato dhe me thonë drejtë, nuk ju besoj absolutikisht, se ato janë bëhen për një grup, njerëz dhe shpërndahen shembull në rrjet një kohë të caktuar dhe ato janë, mund të them, për nivelin qendror të aleancës, ato mund të japin një përgjigje më të saktë. Kështu që nuk mund të thonë që me kanë do të bën koalicion të armën, aleanca apo tjetra, nuk kam teori rreth atyre dhe për këtë nuk du të përgjigjem, ndoshta se nuk mund t'ja qilloj të saktë. Parafërsisht për dihet kush do të jetë para dyta drejta, kështu që unë nuk do t'ja them këtu në studio. Si parafërsisht? Po, sipas jush? Të presim njëra po shkojmë zgjedhja jo. Po besoj se keni hezitime që do të shkojë vendi në zgjedhje? Po besoj që normal që të gjitha kanë pajtuar. Kanë pajtuar të gjitha. Edhe s'kanë qërën ndoshta bashkuar. A presni që e para, dyta dhe e treta, a presni që partia e parë tjetë ajo e Haradinejt, AK? Po unë me dëshirë më të madhe është do të them që do të ishte më e mire me kalu, po ndoshta nuk mund të them që do dele para. Po ndoshta në mes në dytë e tretë normal që do të jetë. E para kush do të jetë? Po tash po menojmë që LDK-ja më marrë me që do të jetë e partia me fuqishme ose me modhje, për shkak që elektoratin kanë pas më unik. Nuk kanë përqohë sigur. Njëherë fillimisht kanë pas filluar ata më përqohë, po ju si Partia Demokratike, nivel vendi. Se nuk e ka absolutikisht kërkun mirë Partia Demokratike. Gjithmonë i ka afruar njerëz që s'kan bërë kurrë gjë hiç ose nuk kanë kurrë background politik s'kan pas. Edhe nuk shkomosa mas një njeri që i dështon. Unë mendoj që mas dështaka nuk do të shkojë. Jo vetëm mund, po shumica absolute në Kosovë nuk do të shkon mas dështuar. Zotri Bazaj, faleminderit që ishit në dosier. Të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët përgjatë këtyre minutave në dosierin e ditës. Ne ju falenderojmë për vëmendje, pas pak do të mund të ndiqni të rejat nga sporti me kolegun Burim Sediu nga Onair Media.